Një situatë shumë vështirë, jashtë kontrollit prej 3 ditësh, me dëmë të mëdha në pyje, por edhe objekte. Në fakt, kjo është situatë surreale, është situatë dramatike, e pa parë, e pa dëgjuar ndonjëherë, jo vetëm Shëngjin, por në gjithë Shqipërinë, mendoj unë, që prej 3 ditëve të lihet një situatë të degradoj dhe ju e shihni vetë, tu nuk ka më hapësirë për fjalë. Nëse do të ndërhyej brenda gjatë gjithë kësaj periudhe, brenda këtyre 72 orëve, nuk do të ishim në këtë situatë. Padyshim që këtu pa dashur të bëj politik, ka një dështim total të gjitha institucioneve shtetërore, një keq menaxhim të situatës, sepse të përballesh vetëm me një helikopter i cili ka ardhur orët e fundit dhe vetëm me zjarr fiks apo me ushtri, me lopata dhe me mjete rrethanore, është e pamundur që një zjarr me përmasa të jashtëzakonshme siç është tash të përballohej. Unë Gjerasin të falenderoj forcat e ushtrisë, Gjerasin të falenderoj dhe zjarr fiksit të cilët kanë luftuar me flakët dhe po vijojnë të luftojnë me flakët, por nga ana tjetër është një situatë që tregon fytyrën e vërtet të këtij shteti që ka degraduar në çdo çelësi të tij. Sepse është me gjithë këto shpenzime, me gjithë këto vjedhje galopante, ta lësh infrastrukturën e emergjencave civile, gjithë infrastrukturën e zjarr fiksit me vetëm një helikopter, i cili me një kovë të menaxhojë gjithë situatën, është totalisht e papranueshme. Ndërkohë që qeveria merre me shkarkimin e dy ministrave të rëndësishëm të brendshëm dhe atij të mbrojtjes, Shëngjini është në flak, në portin e Veriut, në zonën më të rëndësishme turistike të Shqipërisë, jo vetëm të Veriut, në pikën e sezonit turistik, është një situatë dramatike. Dhe unë apeloj të gjitha institucioneve shtetërore, Ministrisë Brendshme, Ministrisë Mbrojtjes, të thrasin mendjes, të kërkojnë ndihmë dhe mbështetje, sepse kjo situatë është në degradim total, kjo është në pragun e katastrofës. Duke lutur Zotit që të mos ketë pasoja në jetë njerëzish, edhe pse është e frikshme, sepse qytetarët nuk i lëshojnë banesat, nuk i lëshojnë bizneset, të cilët i kanë bërë më shumë mund dhe më shumë sakrifica, janë aty për t'i mbrojtur me mjete rrethanore, me çdo gjë, sepse po ju shkatërrohet çdo gjë, mundi, sakrifica, puna dhe djersa e gjithë këtyre viteve, por një vend antar i NATO-s, një vend që pret integrimin drejt BE-s, ta lërë një situatë të tillë, të degradohet, të përshkatëzohet, është e frikshme. Është e frikshme ndaj unë nuk kam fjalë të them përveç se ky vend dhe kjo qeveri ka kapituluar përfundimisht, ka dështuar në të gjitha institucionet e saj, sepse të talësh në këtë infrastruktur, pa infrastruktur, talësh në këtë situatë, ku vetëm me një helikopter Cougar, nërko që ka patu gjithë mundësin që të blenë të tjerë, të investojnë, sepse është e rëndësishme, çdo vit ka patur zjarre në Shëngjin, çdo vit ka zjarre në Shqipërinë. Dhe zero vëmendje nga ana e qeverisë, zero vëmendje nga Ministria e Mbrojtjes, në mënyrë që situata të tilla mos ndodhin më. Unë vetëm i lutem Zotit dhe që kjo situatë të ndaloj, duke shpresuar që Zoti të vërdorin e tij dhe të kemi rreshje shiu, sepse është e jashtëzakonshme. Unë nuk e di se si mund të fiket një zjarr i këtyre përmasave, ku tashmë ka mbërritur deri në zonën e është e frikshme. Qytetarët janë me duart nga Zoti, duke u lutur Zotit që mundi djersa puna tyre të mos shkojë dëm. Dhe është e kotë kjo parada e ministrave të shkarkuar që na vinë këtu të tallen me munin edhe djersën e banorëve të Shëngjinit, të Lezhës, por edhe me gjithë turistët në fakt që janë evakuar nga rreziku që mund të përshkazojnë nga momenti në moment.